kam dëgjuar sot drejtuesin e prokurorisë së posaçme që u pyet në lidhje me fatin e Vis Martinit. Ku e dëgjove më? S'foli ai. Jo, e pyetën. Ah, po ishte me regjistrim. Ishte kështu. Po zoti Karamuçi ka burime të brendshme, ka nevojë për regjistrime. Un jam i ku do ndodhur për gjërat që më interesojnë. E dëgjove? Po pra. Okej. Dhe ka burime të tjera. Ajo që ai u përgjigj brendshme. Ishte gjë shumë fluide. Dim, po nuk kemi të dhëna atyre tjere. Sepse normalisht, po spate profila dënoje në rastin më të keq, dhe një fotografi me data të aktuale, nëse është i gjallë, ti nuk mund të thuash dot asgjë, as për njërin fat, as për tjetrin. Por, hetimet që janë bërë vjet, që ti themi gjëra, tani ka ikur i çikoha, hetimet që janë bërë vjet nga policia e shtetit, me disa informacione edhe të shërbimit informativ shtetëror, kanë qenë më së shumta se dy janë mundësit, ose ky person ka ikur nëpërmjet dursit, ku është pritur fillimisht nga një femër e ka çuar në një shtëpi dhe pastaj që aty humbet gjitha gjurmët dhe mund të ketë vajtur në golem dhe ka marrë një motoskaf, ka vajtur në një anije në radhë dhe që ande është zhdukur komplet, ose varianti i dytë është që mbasi është zhdukur në Durrës, ka ardhur një furgon nga Vlora, e ka marrë, e kanë çuar në Vlorë, aty pastaj është ekzekutuar dhe ndodhet në det. Pra këto janë dy mundësit që ka sot aktualisht, por as njëra as tjetra nuk është e provuar, për shkak se nuk gjendet as një loj prove për këto version ose versionin tjetër. Pra këtu kemi një sofistikim të mirë fill të gjurmëve. Pra ndaj është ka që zgjatur, sa ke zgjatur, ku është, etjere, etjere. Pra s'kemi të bëjmë as pak me një gjë në këto nivele, le të themi, amatore. Do shkojmë një hapësirë publicitare, do flasim për ato që janë, le të themi, të nëndeshme të botës së nëndeshme të krimit, me kë bëhet dhe me kë bëhet konspiracioni dhe lëshohen informacionet i kuzduan dhe deri ku në rangjet e politikës shkon kjo lidhje e krimit me ata që mbajnë pushtetin dhe që mund të japin dhe aksesin të largohesh nga Shqipëria, po të bëjnë sikur nuk të kanë parë që largohesh nga Shqipëria, hapësirë publicitare.